politike, por vazhdon të jetë një histori e pambyllur. Eugene Mustafaraj, Kikia, sikur ta kisha lënë me fjalë me të, e mbylli atje ku unë do të pyesja ty. A është kjo një skem që po ndodh në Partinë Demokratike? Duke pasur parasysh se ajo që ka ndodhur sot është që grupi, një pjesë e cili ti na i ke dërguar emrat dhe ndoshta mund t'i thuash dhe vet, nuk morën pjesë, por zoti Ali Bejaj kur doli, kujtohesh në kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i grupit parlamentar, kur doli tha data që nuk morën pjesë fizikisht, për shkak kohës shkurtër ishin virtualisht të pranishëm në mbledhje. E pra, kjo mbledhje bëri që zoti Ali Bejaj të bëhet kryetar de facto i kësaj partie që ka mbetur. Kështu që është kjo një skem dhe duke pasur parasysh përgjigje pyetje se do të kam shumë pyetje, nuk dua ti lëshoj të gjitha. A është kjo, a është kjo një skem apo jo? Është shumë herët për të folur për këtë Endri, sigurisht që lajmi ditës është dorëheqja e publikuar apo dorëheqja e anoncuar nga Lulzim Basha, por që sigurisht lëvizjet politike të tij dhe të bashkëpunëtorëve të tij sigurisht që do të shihen në ditët në vijim. Ka nisur ditën e sot me përmes asaj draft rezolute, e cila mund ta bëjë të pavlefshme dorëheqjen e Lulzim Bashës dhe arsyen për cilën ai dha dorëheqjen, për të përgjigjur edhe pyetjes që i bëre të gjithë të ftuarve që kanë në studio. Lulzim Basha ka pasur shumë raste kur mund të jepte dorëheqjen, kjo është dorëheqja e parë 9 vite pasi ai erdhi në krye të Partisë Demokratike dhe ajo që është më rëndësishme nuk ka dhënë një dorëheqje për një disfat elektorale, ka dhënë një dorëheqje të cilën e ka lidhur me faktin që nuk arriti të bashkojë demokratët pas vendimit 9 shtatorit për largimin. Do ta ndjekim të plot sinkronin e tij Eugene, sepse më kujton pak dorëheqjen e Fatos Nanos në 98-ën. Të kjo shnoi pastaj dhe rikthimin përsëri të Fatos Nanos, po të më thënë, ti nuk ditë të më thuash, ose nuk ke informacion, ose rezervuash, sepse edhe nga pozita e gazetari që mullon partinë, ke drejtën të rezervuash, nëse kjo është loj, apo jo, është skema, apo jo. Është ende herët, sepse por një kushtëzim i grupit parlamentar dhe atyre që janë njerëzit më të afërt Lulzim Bashës, i referohem zotit Ali Bejaj, zotit Bardhi apo qoftë edhe zonjës Tabaku, një kushtëzim i komisionit të rithemelimit që ti vendos një kusht Sali Berishës për të mos kandiduar apo akoma më tepër për të mos qenë pjesë e grupit parlamentar, do t'i rikthente në pikën zero të gjithë vendimarrjet deri në këtë moment, për fshirë edhe atë të akti dorëheqjes të Lulzim Bashës. Nga pikpamja formale, akti dorëheqjes të Lulzim Bashës duhet kaloj në këshill kombëtar? Se sot kishim vetëm një mbledhje të dhe, kur u njoftua mbledhja, interesante kjo, kur u njoftua mbledhja, e ta shtuquhet është kolegji kryetarve, për kryetar të degve, një pjesë e cilve janë temëruar, nga zoti Basha, dhe grupi parlamentar, ideja fillestare ishte që tani i kam mbledhur Bashit i përballë, se ne e pam dhe ti vetë e raportove dhe më herët në radarin informativ të ABC, që kolegji kryetar i kishte bërë presion një pjesë zotit Basha që mos ta hapte dorëheqjen, mos u largo zoti Basha, dhe më pas me një pjesë prej tyre doli në një darkë në një restoran duke ecur në këmbë. Kështu që nga pikpamja formale, pra sot kishim grupin dhe kolegjin e kryetarëve. Duhet kaloj edhe në Këshillin Kombëtar që është një organi më i madh mbas kuvendit. Pasojat e aktit Lulzim Bashës që është dorëheqja dhe vakanca e krijuar në kryet Partisë Demokratike sigurisht që do duhej të kalonte në mbledhjen e Këshillit Kombëtar për të komanduar edhe krerin e ri të kësaj force politike deri në momentin që do të zgjidhet kryetari i ri. Por për aq kohsa zonja Tabaku përgjatë pasdites sot me ka hequr dorë nga e drejta që jep pika 4 e neni 46 statutit Partisë Demokratike ku pas dorëheqjes kryetarit një prej nën kryetarëve merë fuqin përmes votës së Këshillit Kombëtar për drejtuar Partinë Demokratike deri në zgjedhjen e kryetarit të ri, do duhet që të thirrej mbledhja e Këshillit Kombëtar. Për aq kohë sa zonja Tabaku është dorëhequr nga e drejta për të kandiduar apo për të qenë pjesë e këtij procesi, automatikisht zoti Ali Bejaj do të jetë në krye të Partisë Demokratike deri në momentin që do të ketë zgjedhje, më pas do të zgjidhet kryetari i ri i Partisë Demokratike dhe është një zoti Ali Bali thotë që duhet ratifikuar në Këshill vendimi gjithsesi. Megjithatë keni të lutem statutin, keni më pak statutin, keni të lutem. Ka pasur një mbledhje. Adi Darsi, keni dhe Adi Darsi bashkë, apra.
Kryetari i partisë, nenin 46 i statutit të Partisë Demokratike. Eugjini për këtë po flet. Kështu që është interesante ta ilustrojmë. Përderisa e kemi ta ilustrojmë. Në mungesë të zgjatur kryetarit dhe me autorizim të tij, njëri prej tyre zëvendëson kryetarin, bëhet fjalë për nën kryetarin. Në mungesë të këtij autorizimi, duke përfshirë rastet e dorëheqjes nga detyrat e kryetarit, sekretari i përgjithshëm, pra Gazmend Bardhi, mbledh Këshillin Kombëtar, i cili komandon nën kryetarin që do të drejtojë partinë deri në rikthimin e kryetarit në detyrë apo zgjedhjen e kryetarit të ri. Tani duhet të thënë që një sekond, duhet të thënë që zotja në më kush kishte mbetur si nën kryetar, me dorëheqjen e Grita Dumës si nën kryetar dhe zotit Alfred Rushaj si nën kryetar, më fal, Agron Gjekmarka si nën kryetar. Nën kryetar të partisë kishte mbetur Enkeleda Libea dhe Jorida Tabaku. Jorida Tabaku tha unë sot dorëheqje dhe ngelte Enkeleda Libea. Pra, në një farë mënyre, zotit Alibea, kthehemi me Eugjinin, dhe këtë mund të mbajmë në momentet saktuara, Kelit lutem, kthehemi me Eugjinin. Atere, i bie Eugjin që zotit Alibea një farë mënyre imbeti në dorë Partia Demokratike. Dhe e pranoj. Dhe e pranoj. Po mirë, sa detyra është ka zotit Alibea? Se, tani, do më thënë, zotit Alibea është ndoshta njeriu më i rënduar në Partinë Demokratike me detyra. Është, nuk e di ka... Drejtues qarku në Shkodër, drejtues qarku në Vlorë, në kryetar, kryetar grupi. Si funksionon brenda partisë, është nën kryetari i Partisë Demokratike, është kryetari i grupit parlamentar, është antari kryesisë Partisë Demokratike, ndërkohë që koordinatori i Shkodrës i Vlorës, ka qenë koordinator i qarkut Fierit, koordinator drejtues politik, koordinator dhe drejtues politik i qarkut Shkodrës, i deleguar si drejtues i degës Vlorës dhe tashmë nga dita e sotme ka marrë dhe detyrën e kryetarit të Partisë Demokratike i komanduar deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Gjithë. Super Mario. Një nga tëftuarit e tu, një natë në studion të ndë bërë dhe të shakan e hidhur, ta bazdoreqjes kryet të ati rojes parkingu do të bënde dhe atë punë. Jo, dhe në këtë pikë, sepse kemi një respekt për zotin Alibeaj dhe ajo që gjithë bjen dakord është që zotin Alibeaj ka një statut për jurist. Ku e pe munges në respekt? Po tani ta krasosh me rojën, roja të dorëheqjes. Se krasova unë, më thash, roja, roja Partisë Demokratike. Edhe atë punë do ta bënte pra. Dakord, Eugjin, çfarë ndodh? Okej, Eugjin, çfarë ndodh tani? Që ta mbyllim bashk sepse ke gjithë ditën që ndjek zhvillimet Partinë Demokratike. Po, ajo që pritet në fakt është reagimi zotit Berisha, ka pasur në fakt për gjatë pas ditës sot me një reagim pasi Lulzim Basha komunikoi vendimin e tij për të dorëhequr nga drejtimi i partisë, por ishte një reagim i cili vinte përpara se të bëhej publike rezoluta e miratuar nga grupi parlamentar e cila kushtozonte bashkëpunimin me Komisionin e Rithemelimit me një dorëheqje të Berishës jo vetëm nga e drejta për të kandiduar për kryetarin e partisë, por nga çdo mundësi e zotit Berisha për të qenë pjesë e organeve vendimtarëse, një prej cilave është edhe grupi parlamentar. Sigurisht ka një reagim në momentin që flasim nga një prej antarëve të Komisionit të Rithemelimit që është zoti Tritan Sheu i cili e ka refuzuar këtë rezolutë dhe ka cilësuar atë të nxituar, por që besoj do të ketë një qëndrim të unifikuar të gjithë Komisionit të Rithemelimit sa i takon jo vetëm vendimarrjes zotit Basha për të dorëhequr, por përmes përgjetur rrugën përmes cilës mund vi bashkimi i Partisë Demokratike. Okej, shumë faleminderit Eugjin, duke pasur parasysh që të njëjtën kemi të planifikuar interpelancën me kryeministrin, po ndoshta kryeministri do të shkojë në samitin e NATO-s datë 24 dhe mund të bëhet me ministrat interpelanca për çështjen e çmimeve, do të ketë një rakordim të grupit apo sepse duhet kujtoj që kemi një nismë nga Komisioni i Rithemelimit me një numër protokolli depozituar në kuvend më të hershëm se sa grupi parlamentar zyrtar i Partisë Demokratike. Ndërkohë që them grupi zyrtar se ideja është që përveç 5 deputetëve që është Flamur Noka, Edmond Spau, Albana Vokshi, Sali Berisha dhe Luan Baçi, të gjithë deputetët e tjerë që kanë firmosur me kërkesën e të shoqërisë të Komisionit Rithemelimit për interpelancë, janë të papërjashtuar, janë deputetë të grupit parlamentar, de facto de jure e të tjera. Por kemi edhe një kërkesë tjetër që është depozituar më vonë, duke gjykuar nga numri i protokollit në kuvend që kanë kërkuar për ato dy grupimet brenda PD-s interpelancë me ministrat. Do ketë një rakordim mes deputetëve për të njëjtën që edhe zoti Alibeaj e përmendi si një moment të rëndësishëm në jetën parlamentare etj.
Por këtë çështje ka pasur një vendimarrje të konferencës kryetarëve në Kuvendin e Shqipërisë, e cila ka përfshirë në rendin e ditës, në seancën e ditës së njëjtë interpelancën e kërkuar nga zoti Ali Bej, por gjithashtu është përfshirë përmes pas debateve që ka pasur në konferencën e kryetarëve edhe kërkesa e një grupi deputetësh për të zhvilluar një interpelancë me kryeministin Rama. Nëse do të jetë apo jo kryeministri, sigurisht që kjo ngelet për të parë ditën e njëjtë. Eugene, pyetja ishte, a mund të dim për momentin, se ndoshta është herë, sot jemi hënë dertë enden, që do të ketë një rakordim mes deputetve të zotit Berisha, po e quaj për konvencion dhe atyre të Partisë Demokratike Zyrtare? Pa dashur ta paragjykoj, ka pak gjasa që të ndodhë, për aq kosa ende nuk ka nisur negociata për çështje më të rëndësishme si ç'është bashkimi i Partisë Demokratike. Eugene, si gjithmonë, shumë i sakt, falenderoj për ndërhyrjen e informacioneve që solle. Falenderoj kolegun Eugene Mustafaraj.